puna si vëzhgues në zgjedhjet nacionale të 11 qershorit nuk ju pagua. Uro është në Djelkovic nga Graçanica, po thotë se ani se kanë kaluar 5 muaj që nga atër nuk mori as një cent nga partia e pavaru liberale Slobodan Petrovicit. Kam qenë vëzhgues si partisë së pavaru liberale në qendrën e votimit në Shushic dhe deri më sot nuk jam paguar. Nuk e dija sa ka qenë më ditja, por kur kam pyetur pse nuk më kanë paguar, nuk kam marrë përgjigje. Pos që nuk e mori me ditje, në Djelkovic Rafeu Sourakeç nga aktivist të partisë listë serbe, e këtë po thotë se e ka keqpërdorur Petrovic. Kam qenë edhe aktivist në teren dhe dy herë jam sulmuar. Për këtë rast e kam lajmëruar edhe policin. Këtë që më ndodhi mua e ka keqpërdorur Petrovici për qëllime që nuk i di se cilat janë. Sikur se 19 vjeçari nuk u paguan as 15 vëzhgues të tjerë nga Graçanica, Leposaviçi e Mitrovica Veriore, të cilët ishin të angazhuar për zgjedhjet nacionale të 11 qershorit. Për këtë çështje u angazhua edhe vetë përfaqësuesi i Unionit Malazez të Kosovës. Para disa dite i kam shkruar edhe email Petrovicit, ku i kam kërkuar që të kryej obligime ndaj vëzhguesve të partisë pavarur liberale, por ai refuzon ta bëjë një gjë të tillë. Si pas ti, shefi i SLS-s po tregohet mos mirënjohës ndaj këtyre qytetarve, falë të cilëve është bërë deputet, por Petrovic nuk ka qenë i gatshëm t'i kthej përgjigje klanit të mërkurën, anis është kontaktuar edhe në përmjet telefonit, edhe në përmjet postës elektronike. Ai një ditë më parë ka pohuar se gjendet në vizitë zyrtare në Sloveni, por as ka mohuar e as pohuar se do të flasë për këtë çështje.